Përshëndetje, mirëmëngjes, mirëmbrëma, edhe kështu gjëra të tjera. Po këtu është mirëmëngjes tani. Tani sa po u ktheva nga Lidl, do thoni ju, çfarë bleve? Vetëm budalli që bleju. Edhe bleva këtë gjën. Kjo gjëja shpët lartë parketin. Edhe unë kam parket, kështu që e bleva. Funksionon? Nuk e di. Harxhove lekët kot? Nuk e di. Vetëm doja që kjo gjëja këtu bëri rreth 18 euro. Po jo them euro se me lekët që janë këtu, ti kthejmë në euro, shko mua beti gjatë. Nice. Këtë e bleva në Lidl, më thënë, 18 euro. Tani unë do e hapë dhe do e montoj këtë dhe gjoje. Se ma mre mëndja, është e pa montuar këtu. E pa montuar. Ta hapim, ta montojmë, e të qikojmë, a funksionon? Gjera lideni ma, që mund presësh? Në ratë parë ka këtë shkopin. Kjo ka bosh. Ka dy gjëra nga këto që lan. Nuk e di do laj kjo se që e ka si lesh dhije, po nuk e di. Do e provoj. Paktën pas ka dy gjëra, dy kështu. Tjetër ka këtë gjën. Që bë ka një lloj zhurme që nuk e kuptoj nëse. Kjo që mbytet me ujë. Nuk e di ku vjet kjo, po nëse do e zbulojmë bashk. Kjo është tjetra. Është kjo. Wow. Qa ka bo ka orri, ja? Kjo për tjetër? Ska gjë tjetër brënda. Alëm këtë. Dhe kjo dhe ne. A vash, dhe le dzojnë këtë dhe. Shikojni. Vetëm shikojni vetë. Unë zë le dzojnë gjithë. Që ka sa unë këmë. Oke, kjo tjep ka këtë dhe. Se si montohet. Jo, montohet ka kështu. Edhe këtu hidhe të ujti. Me i laqë. Papa. Tani, marim. Marim të i herë. Edhe, këtë, të i gjëndani dhe pusim këto. Se pas ka vëndin i vetë. Që gjëja të ne? Si futë? Shikaj të shumë. Kjo kështë, kjo kështë. Po më bëri me ra kjo që shkom shumë bosh. Këte e fusim këtu. Aja, ka vëndin e vetë këtu ku futët. Ja, rritëm dhe kësajtë. A,
Kjo nuk shkoha më bosht tani. Sa i gjatë qenë ka. Nuk shkurtohet, pa kjo se një jemi dhe të shkurtër. Këtu tani, dhe kjo, dhe vendosim njërë nga këto... Si dhe vendosim. A. Ka këtë këtu të mëritur. Shtipim. Ja, pa, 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 pa. Teknike. Tani kjo, vjetë këtë po nga më tjetër. Do të vjetë këtë. Kjo që dhe shtëmtura dhe aturit. Fusim dhe. Na i ku prapë. Fusimi mësëm dhe me bëjt gjojnë akësho. Ja, ja futëm. Tani të fusim dhe këti nga nga tjetër. Futëm dhe nga këtej, tani e drejtojmë. Nuk do të futët këtu nga. Ta shtypim janë të. O futëm, ja. Qa ka boli dhe limër. Okej. Fap, fap, fap. Paf, paf, paf. Rogo, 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 rogo. Ok, se kishim disa probleme teknike na u rat telefoni. Rikthehemi, shkojmë mbushim të gjën me ujë dhe fillojmë nga puna. Si e shikoni, shpine lava e bërë gjam. Por unë tani kam hall tjetër. Kam hall... Si do i lajë dhe enjë që kam bërë aty. Kam lava stavilje, po nuk e përdoro në atë, si kur namit bëhet. Nese. T'lajmë dhe ato dhe t'am ledhi mëndjen. Me gjithë se deri tani të regum atë gjën që lante dyshemen. Ishte e mirë. Kam pas dhe një herë tjetër si ajo, por jo ta mam si ajo, që mban ujtin vetë, por letë këndu të laje me dorë. Ishte e mirë, e letë eqme, më pëlqeu. Nuk do e ribleja prapë, nuk do e ribleja se e kam një, që do bëjtën e. Po malë lideli. Meni me men vetë jo, 18 euro. Nejse, ti kjo nda një t'laj edhe të enët, e t'maroj të punë të mija, edhe flasi më dhonë. Edhe guzhinën e solla në rregull. Tani kemi çuar rrobat për të tharë poshtë në lavanderi tek pallati. Çkoj të marr me vrap, të fus rrobat e tjera për të tharë. Edhe hajdeni me mua. Tu jemi. Zbresim në lavanderi tani. Në katin e parë. Këtu tani jemi në lavanderi. Këto janë lavatriqet. Ajo dhe është tarsja. Ta dhe nga tjetër po të njëtë gjëra. Dhe... Vatim të. Marim të para që kemi tharë. Janë ra një qërapkë. Parë,
të parat. Tani pastrojmë filtrin dhe fusim rrobat e dyta. Marim rrobat e para, i pusim në përqese dhe shkemi palos në shtëpi se këtu s'kemi merra në palos. Ikim shtëpi tani të palosim rrobat, se këtë duhen palosur direkt, qofse nuk doni që të bëhen me rrudha. Ikim. Ua, qa drite. Thajnë të tjerët edhe duan 1 orë e 20 minuta për të parë. Palosim kapicin e parë me rroba tani dhe mbas 1 orë e shkoj marim tjerët. Ja dhe rroba të palosën. Tani t'i vënë për vënde unë këto. Edhe t'ulem pi një kafe se u lodha. Shifemi. Më takon tani t'pi që kafe se u lodha. U lodha, e gjën drit nuk së nxorra. Ka shumë punë shtëpia. Nëse. Kjo video u nis për gjë tjetër dhe përfundoi për gjë tjetër. Domethënë, u nis jon tregoj atë që kisha bletë Lidl, atë mrokullën, edhe përfundoi si tip vlogu i vogël çfarë bëra deri tani. Por ndërkohë kam për të bërë gjellën edhe shumë e shumë gjëra tjera. Do marr rrobat e tjera nga lavanderia dhe kështu do vazhdoj dita sotme. Nëse, unë këtu po ju lë. Shpresoj se t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe shikohemi në videot e radhës. Ciao.